Marveshja 18 majit Basha Rama sipas koalicionit të vëzhguesve vendor ka dhënë një ndikim negativ në klimën e zgjedhjeve të 25 qershorit. Sipas raportit përfundimtar dhe gjetjet për zgjedhjet parlamentare të 25 qershorit, kjo marveshje përcolli një pasiguri në radhët e zgjedhjeve deri në cenimin e rendit publik. Si pjesë e marveshjes dhe ndryshimi i kreut, Komisioni Qendror të Zgjedhjeve sipas vëzhguesve vendor cenoi disa standarde. Konfliktualiteti i lartë, leadership dhe politik, pas arritjes së dakordësisë për ndryshimet kushtetuese të muajit korrik 2016 dhe deri në dakordësinë e marrëveshjes politike të 18 maj 2017, përcollën një klim pasigurie tek qytetarët për ecurinë institucionale deri në cënimin e rendit publik. Fushata zgjedhore e parakoshme bëri nul të gjitha rregullimet ligjore që sigurojnë mbarvajtjen e mbulimit mediatik të veprimtarisë financiare të subjekteve apo mbi administratën publike. Sipas koalicionit, situata konfliktuale politike u shoqërua me mungesë ofertash nga ana e partive. Procesi zgjedhor i 25 qershorit mbarti edhe një herë karakteristikat e një demokracie ende në tranzicion, të një përpjekje shtetformuese me sfida thelbësore ligjzbatuese dhe të një klase politike të mbyllur në kundërvënien e leadershipeve politike. Diskutimi i munguar publik mbi ofertat politike, kundërvënia e ashpër e liderëve politik, mungesa e transparencës për veprimtaritë financiare të subjekteve dhe evidentimi i rasteve të dyshimta të drejtimit të votës provuan për një mungesë të vullnetit dhe të kapaciteteve institucionale. Raporti evidentoi se ditën e zgjedhjeve kanë qenë prezente votimet familjare dhe fotografimi i votës.